konstruktiviteti politik për një mirçënie edhe të politikave që kanë që prekin fushën ligjore, nuk i ban kur fardomi opozit bërjes besoj. Tani fole si ministër Blerë. Besnik, a ka opcion? Të falenderoj shumë për kontributin edhe inkuadrimin direkt në politikosh e pash tek reagimet ndërkombëtare, pash që edhe Bashkimi Evropian ka shfaqur shqetësim lidhur me ato që tham në fillim të emisionit, që do të kemi tash të reaksionin e zgjidhur. Ky ka shput komunikimet me Bashkimin Evropian, ky zotnia. Nu ase dini se keni dëgju fjalime e ti. Bashkimi Evropian nuk do të shkut me zotin Kurti. Ambasada Amerikane u të mojtë komunikimit me Povellin e Bashkimin Evropian. Bashkimin Evropian? Po. Mendoni që është në kuadër të gjitha këtyre zhvillime dhe këtyre veprime, Matoshi, politikës? Kushtim, levizjave të vendosje edhe zoti Kurti personalisht votën e qytetarit të Republikës Kosovës se ka fitu me idejnë e shtetit zhvillimor. Drejtësi dhe zhvillim dhe punësim. Kjo punësim do më honë është zhvillim. Dhe iso, si pas bankës botënore, kam bri shkolla inflacionit 22%, ti ullë pagat, e shkatërën mirëqenjen, sa do pak të qytetarëve tu, në mund jo vesh gjukazve në këtë rast, po u përmanë shkputja kontratës kolektive, u përmanë spekulohet me pozitat e ullëta dhe të mesme që do të detyrohen me konkuru edhe njëherë me 60 vjeç në sistem, edhe me një konkurrencë më të madhe, a do të jetë ajnë puna jo. Ky po domthon ky ministër i stresit, i çoroditjes totale, domthon të stabilitetit të vendit, e përmendan fillim me stabilishmentin, e stabilishmenti Kosova nuk quhet ande shtet i maturum, sepse nuk ka ulse në organizatën e kombëve bashkume, i cenohet teritori, i cenohet tërësia teritoriale, do më thonë, është thjesht e sulmume, mos në për organizata ndërkombëtare do thotë fushat për është njohë e tjera tjera, dhe muëm flet dikush për të nditje të establishmentit që qenë kam njërë. Do më thonë, në politik njën shtet ndërtus edhe shtet ngrënës, qështu hohet shteti, ose spoku në më shkatruhet ai legitimiteti horizontal edhe vertikal, praktikisht qeveri e cila është me kom edhe me kry antishtet. Ok, kur jemi tek Bashkimi Evropian, janë momentet e fundit ose orët e fundit para 28-orshit që ja ka dhënë Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi që Shtetet Bashkuara të Amerikës ja kërkuan si pjesë dorëzanis në kuadrë të gjetjes një marrëveshje për targat. Nuk ka ndonjë tym të bardhë nga Brukseli aktual.